Flakët kanë përfshirë një masiv pyjor pranë fshatit Cerje në kufi me Greqinë. Zjarri sipas të dhënave është aktivizuar para ditën e kësaj të hënë. Dyshohet se është një zjarrvënie e qëllimshme, ndërkohë që në terren janë më tepër se 100 forca të të gjitha institucioneve të qarkut, të cilët po bëjnë të mundur izolimin e vatrave. Kryetari i bashkisë Pustet Pali Kolevski thotë se puna ka vijuar përgjatë gjithë ditës. Ka patë ndryshje, si nga pala tonë dhe nga pala greke. E këto lishtë është duke u punuar. Grekët dimuan goxha me ndërhyrjen nga ajri, me dy avionë, tash ka shfutur edhe një helikopter. Kolevski thotë se janë marrë masat për evakuimin e banorëve të këtij fshati në rast se zjarri do të afrohet pranë tij. Sa shikoni 500 metra nga vatra e zjarrit, fshati. Tu janë rreth 7-8 banor, që janë kryesisht janë kështu pleq. Këta edhe ne jemi duke e monitoruar situatën. Pavarësisht punës intensive, situata paraqitet kritike për shkak të erës së fortë.